Zëvendës Kryeministri Fatmir Bityqi tha se sistemi i transportit publik në Shkup është nga viti 1980, ndërsa ajo që i krye qytetit është zgjidhje nga viti 2040 ose 2050. Ai tha se projekti Bus Rapid Transit, apo tranziti shpejt me autobus, që e financon Banka Evropiane për ripërtrirje dhe zhvillim, nuk mund të jetë më i dëmshëm për Shkupin se autobuset të cilët qarkullojnë sot në krye qytet. Mendoj se fatkeqësisht gjendja në qytetin e Shkupit është nga viti 1980, nuk i ngjan një qyteti që është kryeqytet i një vendi që aspiron të jetë antar i BE-s. Në qytetin e Shkupit na duan zgjidhje nga viti 2040 apo 2050 dhe mendoj se projekti për transport të shpejt me autobus është një zgjidhje e tillë dhe mendoj se detajet duhet t'ia lëm shërbimeve teknike. Më vjen keq që nuk ulen të takohen, tu lihet atyre që janë më të arsyeshëm dhe më të kërkuarit, të thonë cila është zgjidhja më arsyeshme për transport në qytetin e Shkupit. Projekti për sistemin e transportit të shpejt me autobus është nisur nga administrata e mëparshme e qytetit të udhëhequr nga Petre Shilegov. Projekti ka vlerën e 70 milion eurove dhe mbështetet nga Banka Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim, nga e cila është fituar kredi. Mirë po pas ndryshime të pushtetit lokal, zbatimi i projektit mbeti status quo dhe kryetaria e re Daniela Arsovska dhe shumica në qytetin e Shkupit nga VMRO-DPMNE konsideruan se ky projekt nuk është i vlefshëm për mjedisin.